Tmerë në vendin fqinj do t'ju vras 41 vjeçari tenton të heth në Gremin makinën me ishgruan dhe fëmijën 2 vjeç brenda. Një 41 vjeçar është arrestuar para ditën e sonës nga policia greke pasi ka tentuar të vras ishgruan e ti dhe fëmijën e tyre. Si pas medjave greke, buri ka marrë peng në makinë ishgruan e ti dhe fëmijën e tyre 2 vjeç. Pasi gruaja ka njoftuar policinë, ai ka tentuar ta hedh makinën në një gremin bashkë me ata brenda. Për fat të mirë, për inerci makina ka ndaluar.